Institutul de Shëndetit Publik prezentoi listën ambienteve ku nuk ishte domosdoshme mbajtja e maskës ose përshtatet mbajtja e saj. Në këtë listë nuk kishin konferencat për shtyp. Në takimin tuaj të radhës me gazetarët do dilim me maskë apo? Shiko, maskën unë personalisht si që jeni ndjeni e kam mbajtur dhe ju kam këshilluar të mbani shumë kohë më parë. Por, po ju them dhe njëherë, mos marrja masave elementare nga qeveria nuk mund të shihet pas gjobave për maskët. Prandaj, ju kërkoj ju dhe gjithë kolegët tuaj të ambani vëmendjen tek problemi i vërtet, që është braktisja totale e shqiptarëve nga Edi Rama dhe qeveria e tij. Dhe dërgimi parave të shqiptarëve tek një grusht oligarkësh ditën, javën dhe muajt kur ata kanë më shumë nevojë se kurrë për ndihmën e shtetit dhe nuk po kërkoj asgjë më shumë se sa parat e taksave tyre që i kanë paguar kokër më kokër, sot shteti ka detyrim ligjor, jo thjesht moral, t'ju a kthej njerëzve në pamundësi. Ky është ai. Se sa herë kujtohet ky për maskat, vini maskat, hiqni maskat, gjop për maskat, nuk mendoj se është temë dhe nuk mendoj se i shërben askujt përveç atij.